Dashur miq, nëse keni parë këto ditë në qarkullim një mesoburr, i cili lëviz nëpër rrugë me biçikletë, i veshur edhe me një bluza me viza bardhë e blu, ju siguroj se është Ramadan Kafsha. Tiransi jonë i vjetër së fundmi është kthyer zakonit të tij të vjetër, pra biçikletës. Dhe sepse e ka bërë këtë gjë, do të vijë tani vetë dhe do të na e tregojë. Presim Ramadan Kafshën! Jam çmend, jam çmend. Thoni më. Çfarë duhet ma i robi më ja, makina, biçikletë, ma thoni më daj, daj, ha më ju, për që jeni? Ha? Çfarë më sës një gjë më, a bë mirë nese më hajt për ja tregoj çfarë duhet ma i robi. U nisa me Selvien me makinë me ikë në kinemo, kishim 20 vjetorin e martesës. Hajt se po të çojmë kinemo, i thash. Ishte ora 5 e gjys. Nis na herë ta të kapim dhe ne i bilet ka rreshti para aty. Nese më, u nisëm 5 e gjys, një të ulëm kinemo, kur vija goca në re, u tha. Sa dulën shkronjët. Pse me të nrejnë, i thash, maroj pra filmi. 4 ore kishim bo rrugën me makinë, për zotin, u çmena, u e, thash, çfarë duhet bëj robi më jau. Masaneta, i ka me i varrim, se më vdiq i shok. Kur arrita ke varrimi, po dajshin halvën ke dreka më jau. Ai çumë isha vo numër, u çmena, më tha se vija në darkë çuni osmun. Nisu i çik marca ilaçe ke farmacia notës. Një të mor prap makinën, ona një çku. Më proni policia më shtëpi. Kishte denoncu Selvia, kishte thonë, ka rrëmby Ramadonin, po kush më rrëmbeu me i thash, po vonova se kishte trafik, kur shof çuni ishte shëru, tu mush çantën me libra, tu shku në shkollë. Ishte gati 10 vjet. Selvie u pa kjo punë, i thash, kam porosit i ve deti, i thash. Që do veni detit, po sa të sosun atje u ka bo gjel deti për zotin. Nese më, plus qonë e stresi më në timon, s'di që të boj robi, se s'di si ecin këto rob më jau. Më fut njoni me të kuqe më kam, unë me makinë. E kishte këpucën kaq i gjosa goma 6 meqe e makinës. Qa futit për plas me ta kem mrejt këtë ra me surrat ke vizat e bardha, një tablen robo vrave i thashe. Kur kishte qitë të aty, të thith vizat e bardha ke rrugë. Qëre e boti më që ke çmene? Shyqyre pas ke pas dorën e marrë, tha ti robo, se do të kisha myt fare, më ke udhë me i vend të mirë këtu. Hika e mylla makinën, nuk rri mo, thash me makinë. Qita biçikletën, hika në bodrum, biçikleta ishte në rysh, kishte qenë të vdek aty mrin. E, thash biçikletë, ku je një ta përqafu, i punot e zilja për zotin sa mirë. I kom hy me zumpare, me graso, e kom ly me boj, që të kisha bo Selvies këtë servise, për zotin Miss Albania e kisha qitë. Fillova, nese më dula më rrugë, oh, punët që kom mbaru për zotin me biçikletë për i orë, do t'i kisha mbaru për 2 ditë me maqinë. U çmena më ja, shyqyr thash, paska pasi biçikleta, taksa jo, patent jo, karburant jo, po karrotreci nuk ka ku me ta mur, e le ku dush, o qyri qifi, vetëm se këto kalamojt e mhallës më kanë çmen. O Ramadan kontrabedali, o Ramadan kontrabedali, një ta gjimu njonin për zotin, një ta kap, e, se ta ashtu ata atje masanite, i thash, more vesh, kur më vje plaka vet. Qërë do bëjshe ti Ramadana? Jam e jam, karaj notin ashti, nuk kam nërmen me të bëgjoj, thash. Pa ti qeke tamam kontrabedal, tha. Qeke tamam kontrabedal, tha, e se qira thu qira bo, tha. E me në lërade ti, thash, u nisa masani qefi modh me biçikletë, kur më vjej shok me makinë sportive. Ku po shko? Pa ikim stadium, e thash. Pa hyp me makinë sportive, tha, qërë më vje me biçikletë. Nisë para të i thash se po të pres ke stadiumi. Ha, filloj të qarë si lije këto shakat. Nese më, kur dula për stadiumi, e gjej të parku të shkretin. Sa dul neshe mërë të pyt. Ha, me i thash, ti që do arrishe me shpejt. Opa, opa, tu tall. Ajde i thash, aj thash se po të pres ke shpia teme, i thash se kom feju qunin. Kur e fejove qunin ti më tha, po sa të sosë është i bita kem feju më pra i thash se ti me këtë maqinë sportive në çmene, e në hetsha në për Tiron tu qesh, si budalla tek pull më ja, s'ka si biçikleta thash, qefi moll, po trupi gjeth, pse budallejën doktorët thash që të bëjnë biçikletë për zemrën, kur të më ketë ardhi makinë, të më ketë ngrejt në ajër për zotin, aty e kam provu qa do me thonë me fluturu robi. Ka Skënderbeu kom fluturu direkt ke selia PS-s më ka dytë. Ma arrestun masanej për militant PD-s. Po, shyqyr që rash me kalltokë nuk u vrava, se vallaj, mo, u ktheva për shtëpi, he çfarë bohet më ja. Tu fërku knej ka qafa, thash, e, po këtë varsën ku e gjeta unë më ja. Kur shof, ai kishte qenë dheu madh këtu, m'ishte bo i varë se ka dheu, qyre pluni more, nuk disha çer me bo. Shkoj direkt te ke shpia, trokas ke porta, kur më vinë katër nallone më kaptin, më kenë lon shakall. T'ma kenë dhe kalamajt me ca okllaj kështu trasha, mo që u qushin okllaj bejsbolli. Nuk më leshin me fol për zotin më. Nuk më njifte Selvia nga që isha nxi nga plunat po të thomi. O ajduti qeka ajdut afrikan qeka ne i zi, fute bjer! Mas Masanejta goditja funit ishte i hekër që e kuros rrobat ma ket fut më kapin me atë, shyqyr që më njofti qeni për zotin me nuhatje, se t'ishte për këto me sy as kishin për të njoft. O Ramadono ti je më tha Silvia po unë mi jo mi tongshin qentë se na bone copë. Unë thash se po më nërejte me më çu në shpi, kur më tha Po mirë më se thyva në hekrin që e kuros më kaptin tate mër gazep mër. Nuk di çar të bëj robi mër më thoni mër ja me makinë vonohesh po rri pastër me biçikletë maro punë po bohesh zhul nashti jom tu fol me i firmë kineze kam porosit i pal krah nuk du të jem Ramadon kafsha du të jem Ramadon shpendi fluturoni për zotin.